Të flasësh për veprimtarinë e këtyre burrave është sa e lehtë po aq e vështirë, pasi veprimtaria dhe kontributi i tyre është mjaft i spikatur, duke i kaluar edhe kufijtë e zonës. Xhemal Brahim Aslanaj lindi në vitin 1920 në fshatin Luftinj. Kreu shkollën e mesme në Itali dhe pas kthimit në AD, merr pjesë në luftë në radhët e forcave antifashiste. Si një njeri me bindje dhe horizont demokratik, nuk mund të pajtohej me diktatin dhe instalimin e diktaturës dhe reformave bolshevike. Ndaj, punoi për rrëzimin e pushtetit duke u lidhur në fshehtësi me kuadro dhe drejtues të zonës, duke organizuar kryengritjen e Zhabokikës. Në shtator të vitit 1928, në Zhabokik të Tepelenës, biri ati fshati nga Luftinja, Xhemal Brahim Aslani, bashkë me shokë të tjerë, organizuan dhe krijuan një formacion luftarak, e cila është quajtur kryengritja e Zhabokikës. Në këtë kryengritje u zgjodhën shtabin e tyre, dhe në këtë shtab u emëruan komandanti Bariam Kamberi dhe komisari Xhemal Brahimi. Sigurisht edhe disa të tjerë që ishin si Sefer Izairi, Bariam Kamberi thash, Sefer Shaqo Muçademaj, Xhemal Aslani, Xhelal Beqaj, Mete Didaj, Bilal Veliu, Xhelal Begaj, Gani Kojdeli, Mehmet Muçademaj, Hayri Mamutaj, Selfo Xhemali, Bekir Veizi, Nureddin Rodaj, Hayreddin Alushi, Teme Pajo, Mehmet Kalemaj, Shefqet Didaj, Sejid Çavushaj, Yasar Canaj, Malik Didaj, Demo Aliu, Risa Çavushi, Mefit Islami, Memo Hadem Mema, Shulo Zaimi, ishte një major i Zokut i vjetër i cili ishte nga Bushi dhe ka dhënë një kontribut të madh atje. Skënder Aliko nga Plasniku i Beratit, Gjelar Zaçe nga Vasjari i Tepelenës. Të gjithë këta u përmblodhen bas luftimit që u bë dhe rezistencës që patën, ku atje midis forcave qeveritare të sigurimit shtetit dhe të taratishur antikomunistëve shqiptar, ngeli i vrarë edhe shefi i sigurimit të rrethit Gjezo Makashi. Për të theksuar është fakti që në vitin 1948, zona tronditet e rëngjethet nga arbitrariteti e nga dhuna. Vriten me pushkatim disa prej njerëzve më emër të kësaj krahine. Duke vrarë, më të mirë diktatura kërkonte të ulte kokat gjithë të tjerëve. Pushkatohet Zenel Shehu, Syria Vasjari, Baba Shefqet Glava, Baba Ali Tomori, si dhe atë Gjergj Suli. Këto ishin kushtet në verën e vjeshtës së 1948-s. Merita e përgatitjes dhe organizimit të kryengritjes i takon padyshim Xhemal Aslanajt. Xhemali dha çetës organizimin ushtarak. Flamuri i çetës u bë flamuri shqiptar me shqiponjën pa yll. Detyra luftarake e çetës ishte të luftonte me armë derisa në Shqipëri të vinte në fuqi një qeveri demokratike. Më 2 tetor, çeta ra në përpjekje me policinë në fshati Kamçisht. Mbasi thyen forcat policore, çeta mori drejtimin për nga Berati, përplasen me armë dhe tërhiqen. Më 10 tetor, në qafën e Glavës bëhet betejë për jetë vdekje. Luftëtarët në drejtimin e Xhemalit bëjnë rezistencë, por janë edhe të lodhur dhe të uritur. Këtu çeta shpartallohet, duke pasur 2 të vrarë, të tjerët çajnë rrethimin. Xhemali me 4 shokët e tija tentoi me të madhe ka përseu rrethimin duke bërë lufte të tëra dhe u iku, nuk e kapën dot, doli në Gërqie dhe më vonë nga Gërqia, aty rreth viteve 61, Xhemali ka ikur në Shëba. Atje ka jetuar në Shëba, është i granuar me shoqërinë Vatra dhe gjithë antikomunistat e tjerë të centralizuar atje, gjithmonë këta kishin një drejtim nga Komiteti Shqipëria e Lirë, e cila pretendonte se ishte qeveria shqiptare në jetë,
kundra komunizmit në Shqipëri. Kontributi i Xhemalit këtu në Amerikë, sa ne kemi dieni shoqëria e tij që na ka folur, Xhemali ka punuar fort për Shqipërinë, ka punuar me grupe apostafat, me grupe apo më mirë të them me koka të njohura këtu si Abaz Ermeni për mirëqenien e Shqipërisë dhe gjithmonë bënte thirrje që duhet të punojnë fort për Shqipërinë me shoqatën Mithat Frashëri, se këtu ka pasur dhe Mithat Frashëri një shoqatë goxha të madhe dhe qëllimi i tyre ka qenë që të ktheheshin në Shqipëri. Kanë punuar fort dhe unë di që kanë bërë një mbledhje në këtu me 10.000 shqiptar ku bënin thirrje që ne duhet të shkojmë të forcojmë Shqipërinë. Duhet të punojmë për Shqipërinë. Dhe kishte një shprehje, gjithandej nuk përshëndeste kur haj apo mirupafshim apo si jeni, thoshte Shqipëria e shqiptarëve. Për gjithë këto bëma, Xhemal Aslanaj ja internuan familjen, gruan dhe fëmijët e mitur, të cilët më pas u dënuan me burg deri në 1991. Familja Xhemal Beremit është internuar frill mbas revoltës së Kryeministrit Zhabokikës. Jam dëshmitar okular se kam qenë vetë internuar nga babai dhe e di shumë mirë. Shabirea, bashorti e tia, ndjes pas se ka vdekur, Beju djali tia, Ziniu djali tia, dhe lumturia e vogël e cila lindi në internim, kupton, kanë hequr, si thot populli o fjala popullore, të zit e ullirit. Urrejtja të papar patologjike nga organet e sigurimit. Kryesisht nga kryetari Degës, një kriminal Nuçi Tira, me origjinë nga Korça, ka qenë kryetari Degës brez me lush. Nuk ka lënë gjë pa bërë dhe planes derisa arriti nga i nati se s'kapi dorë Xhemalin, u hakmuar me fëmijë. Dënuan Bejon në me të ketë se ka vdekur e Ziniun, hoqën sa ata dhe po ata që rrallë familje do kënë heqë më shumë sa ata. Nuk lanë vënde pajquare pa bërë, përfundimisht në Grabian të Lushis, që e koha me madhe që këta kaluan kohën dhe interimin e tyre. Motra e Bejos dhe Ziniut, Lumturi Grabova, e kujton kështu historinë e internimit të familjes së saj. Jam Lumturia Aslani Grabova, lindur në korrik të 1961-shit, jam vajzë e Xhemal Brahimit dhe e Sambreta Aslanit. Çifti Aslani sollën e jetë 3 fëmijë, 2 djemë dhe një vajzë. 2 djemët quheshin, njëri Bejo Aslani kishte lindur në 5 maj të 1944-s, Ziniu, vllai i vogël, lindi në 2 qershor të 1948-s, 2 muaj para se të ikte babait Aratisej. Mbas lindjes së Ziniut, gjërat, rrjedha e jetës e familjes tonë ishte shumë e vështirë, mbasi babai nuk i pëlqente regjimi. Njëri nga vëllezrit ishte në betejë dhe u dënua 25 vjet burg. Xhaxhai quhej Xhemil Aslani dhe kishte 2 fëmijë të vegjël. Gruaja i ngeli rrugëve, madje vdiq. Fëmijët ngelen, nëna ime i mori dhe i mori me vete në burg, në internim, kur kudo që shkuan, njëri nga fëmijët e Xhaxhait vdiq në internim, ku ne dhe sot nuk ja di meshtrat ku i ka, një 2 vjeçar. Vajza jeton, është martuar në Sarand, jeton në Sarand, ka 2 djemtë e saj, është motra jonë. Më vonë, vuajtjet e familjes Aslani morën një rrjedhë shumë, si gjithë familjet e persekutuara. Fillimi i internimit ishte Bëndça, më vonë në Palermo, më vonë në Kamz, më vonë në Valias, në Savër, ku në Savër pastaj u liruan në vitet 59, shkuan në fshat. Xhemali vinte, hynte, dilte, sigurimi nuk e kapte dot. Këtë e kanë thënë dhe moshatar të tjerë të fshatit apo të krahinës, që ai ishte një djalë i zgjuar, një djalë që kërkonte të bënte diçka për vendin e tij dhe nuk e mbante dot Amerika. Megjithatë, në vitet 59 familja jon u lirua nga internimi, shkua në fshat, kur aty pastaj Xhemali pa pritur pa kujtuar e mori vesh që ishte familja në fshat, erdhi,
ka ardhur sipas të thënave të nënës apo të thënave të fshatit. Në vitet 60 erdhi prap dhe u kurorëzua dhe shtatzania ime ku unë linda më vonë. Kam lindur në Burg në Berat, nënën e arrestuan për moskallëzim të ardhjes së Xhemalit. Vëllezërit ishin njëri 17 vjeç, njëri 11, ishin të keq trajtuar nga pushteti, ishin normal si gjithë bashkëvuajtësit tanë. Pas lindjes time, nënën e ndan nga djemt. Djemt i lanë në Savër dhe nënën e çuan në Karavasta. Më vonë i bashkuan prap, erdhën edhe vëllezërit, edhe gjyshja, jetuan bashkë për pak vite. Në vitet 68, në 65 vllajin tonë arrestuan, Bejon. Bejoa ishte vetëm 21 vjeç. 21 vjeç, do shkonte në fshat, do shikonte pasurinë, shtëpinë ku ishin bërë, kooperativa i kishte bërë lokalitet. Aty kalon edhe kërkon ujë bashkëfshatarëve tanë dhe u thot jam i biri filani, dua të shkoj të ashu. Vet komunistat e fshatit e kapën, e lidhën me këmishën e tij, e dorëzuan në organet e pushtetit. Vllai tjetër ishte akoma i ri, ka qenë 4 vjeç kishin diferencë. 17 vjeç më vonë vllai Ziniu shkoi ushtar. Bejo u dënua 25 vjet. Nga këto 25 vjet bëri 22, por që dua të them, vuajtjet më të mëdha i ka hequr nëna jon, kur të dy djemtë i shifte me hekura në përduar her mbas here. Dhe Ziniun, Bejoa po edhe Ziniu ka qenë i luftuar nga pushteti sepse ne na ndiqnin kudo që shkonin, na ndiqnin kryetarët të degës së brendshme ishin te Pelenas. Dhe nuk dua ta harroj apo ta anashkaloj jetën e vllajt të vogël të Ziniut, se ndoshta Bejoa edhe unë apo nëna jetonim jashtë, kurse Bejoa ishte i burgosur dhe më keq ishim ne që ishim jashtë, sepse Bejoa e kishte të sigurt një pjatë me supë, ndërsa ne shikonim duart e nënës, që kur vinte ato na silte do pak bukë misri. Ndoshta dhe thatë, jeta e vëllezërve apo e imja, apo e nënës ka qenë shumë e vështirë. Një grua labe, një grua e papërkrahur në mes të myzeqes, i falenderoj popullin myzeqar që na kanë përkrahur shumë. Dhe nëna jon ishte një grua e palodhur, një grua edhe pse kishte kaq shumë halle, edhe se kishte kaq shumë vuajtje, ajo grua nuk u përkul asnjëherë. E ndërtoi jetën atë gjendje me familjet e mira, se dua të përmend, mos lë pa përmendur familjen e Bedri Çokut, vëllezër e motra të Bedriut, që na kanë qenë shumë afër, pa i ofenduar dhe myzeqarët e tjerë që me atë dhallë që kishin, atë pak dhallë që kishin, ata vinin dhe ndanin me ne. Gjyshja ishte një grua e rrallë. Tajania kishte lindur 2 djemë dhe një vajzë. Vajza ishte në Selenic, kishte 6 djemë, 5 djemë dhe 6 djemë dhe një vajzë, po sistemi kishte ndarë ashtu si dajot e mi, që u përvëluan për motrën e tyre për një jetë të tërë. Nuk erdhën ta kërkonin sepse ashtu ishin ngjarjet, ashtu rritnin gjërat. Djemtë e dajove i luftonin sepse i thoshin jeni niprit e Xhemal Brahimit. Kur ata hallën kishin te Xhemal Brahimi. Halla e shkretë u fsheh në Selenic të Vlorës, në atë minier të zezë ku ushqente 7 fëmijë me të keq. Megjithatë, kjo ishte jeta, këto ishin vuajtjet e tona. Nëna jo nuk u përul, po unë kam fatin të jetoj dhe në Amerikë dhe vitet e fundit kam folur shumë me njerëz, me shok, me miq që e njihnin babain ton. Dhe ata thoshin që Xhemali nuk e kishte ndërmend të jetonte në Amerikë. Ai na mblidhte dhe thoshte nuk duhet të punojmë për Amerikën, ne kemi fëmijët tanë. Po një sëmundje e rëndë e detyroi Xhemalin që të martohej. Dhe këtu lindi 2 djemë dhe një vajzë të tjerë, ku njërin djalë ja kanë vrarë dhe Xhemali prej asaj dite që i kanë vrarë djalin, nuk e deshi më jetën të jetonte. Ai e vuri veten në vdekje si trim që ishte dhe 6 muaj mbas djalit ai ka vdekur. Tashti këtu në Amerikë ka një djalë e një vajzë,
i ka shembull, i ka fëmijë të mirë, i ka model, madje Ibrahim Aslani këtu ka një nga firmat number 1 të Chicagos dhe ne jemi krenar për Ibrahimin. Faleminderit Zotit që na i ka dhënë. Kemi dhe një motër, i quajnë Amali, faleminderit shumë dhe zonjës Urani, më thënë grua së babait ton këtu në Amerikë, ka dhënë mbështetje dhe ajo, sepse djali im ka ardhur këtu 9 vite përpara dhe ajo i është gjendur tamam si një gjyshe dhe gëzojmë respekt. Faleminderit Uranis. Xhemali në mbi 10 vjet nuk dihet sa herë hyrje doli nga Shqipëria. Ai në heshtje gëzonte simpatinë e krahinës si kundërshtar mitik i shtetit, i ndjekur këmba këmbës nga sigurimi dhe policia, por që nuk u kap asnjëherë. Nuk vrau njeri, nuk dhunoi, nuk mori hak në njerëz të tjerë. Xhemali hinte dhe delte disa herë ilegalisht. I sigurimit informacionet i kishte ka ardhur, por nuk e kapte dorë. Ai arriti nëpërmjet një shoku të tij që të futej në lidhje me bashorten e tij dhe në Grabian të Lushnjës është një vend me ca kodra lart atje ku ka dhe ca lisa, një tokë e kuqe e përshkruaj, ku ai bënte takimin me bashorten. Bashortja nuk e denonconte. Kryetari Degës, kriminali Nuçi Tirra, që ishte kryetar Degë në Lushnjë, urdhroi më njëherë ndarjen e familjes në 2 pjesë. Me qëllim që ta shëgjoja tani ne bashkëpunonin këta dhe i qonin ushqime, gjëra bënin dhe donin si ta do mësonin ose për ta kapur. Planet dhe format e tire. Prandaj i ndanë më vete, edhe këtë. Dhe arritën bileqe dhe fëmijën e vogël që ajo lindi në ilegalitetin Xhemalit, në Turin, që këta mos t'ja njefin, duke munduar për ta diskredituar familjen e tij. Gjatë viteve që jetoi në Amerikë, Xhemali nuk e ndaloi veprimtarinë e tij në dobi të çështjes kombëtare, duke qenë edhe organizatori i protestave në mbështetje të shqiptarëve të Kosovës. Edhe pse në Amerikë, Xhemali krijoi një familje tjetër, kur nuk i haroi djemtë e tij. Vuajtjet dhe përbuzjet në komunizëm që kaluan djemtë e Xhemalit, Bejo dhe Zini Aslani, bën që t'i shkëputej jeta në mes. Xhemali ndroi jetë në vitin 1983 në Amerikë, i dëshpëruar dhe malluar për familjen dhe Adeun, që nuk mundi t'i shikonte më me sy. Sot në këtë tubim ka ardhur nga Amerika djali i Xhemalit, Ibrahimi, i cili është krenar për baban e tij, por edhe për trashëgimtarët e vëllezërve të tij, të cilët e mbajnë me krenari mbi emrin Aslani. Përpara se të jemi president, e përpara se të jemi ministra, e përpara se të jemi kryetar, ne jemi njerëz. Jemi njerëz me mishë, me gjak, me emocione, ndaj pjesë njerëzore, kurse si që nuk mund të shkpusim nga pjesa institucionale. Nëse do të ekzistonte një individ i tillë, që pjesën njerëzore ta shkpuse nga pjesa institucionale, atëherë do të ngririshim një pikpyetje e madhe për vërtetësinë e dimensionit human të këtij individ. Por jam krenar që jam i vetmi president i shtetit shqiptar në këto 105 vite, që kur është krijuar shteti shqiptar deri më sot. Jam i vetmi president që kam lidhje gjaku me Tepelenën të Labrit. Shpresoj që në të ardhmen të ketë edhe president tjerë, sepse nga ky truall, nga kjo zonë, nga kjo tokë, kanë dalë dhe dalin djemë dhe vajza të denjë për të shërbyer vendit, për të shërbyer kombit, për të shërbyer familjeve, për të shërbyer të ardhmës tyre. Edhe një herë, Zoti ju nderoft, Zoti sjell në shtëpi dhe në familjet tuaja vetëm shëndet. Vetëm mirësi. Edhe paqi gjithmonë, vetëm gëzime në familjet tuaja, por mbi të gjitha, edhe hidhërime, se njerëz jemi, edhe gëzimet t'i ndani bashkë me njëri tjetrin, e qofshi gjithmonë bashkë, sa më të bashkuar t'jemi të gjithë shqiptarë, nga veriu e në jug, nga Vermoshe në Konispol, aq më të fortë do t'jemi,
aq më dinjitos do t'jemi dhe aq më të përparuar do ta bëjmë vendin edhe të ardhmen tonë. Zoti e bekoft Tepelenën, Labrin, Lopsin, Dëvranin, Salarin, Matosanën, Matallozin, të gjithë këtë zonë. Jam shumë i gëzuar në rast parë që sot dekurimet vjen vetë zoti Bujar Nishani, presidenti, edhe e dyta për vlerësimin që ka bërë këtyre figurave. Përshëndetja shkon direkt për zotin president. Presidenti i Republikës i jep Xhemal Aslanit pas vdekjes dekoratën Nderi i Kombit. Si një ndër luftëtarët më të spikatur dhe udhëheqës popullor i kryengritjes së Zhapokikës, e cila përfaqëson përpjekjen e parë antikomuniste në Shqipëri, duke vënë gjithë jetën e tij në shërbim të kombit dhe idealeve demokratike. Faleminderit, ju duar shumë. Trimëritë e Xhemalit populli i ka jetësuar në këngë. Komandant Xhemali që bëre o trim, të gjëmonte fjala pushkave të tim. Tani që lindi një trimo, koke Zhapokikës si por mbi luftino. Preto to mio i zoti, fondia to to mio. Si poješi, stupia. Preto to mio i zoti, fondia to to mio. Preto to mio i zoti, fondia to to mio. Čupure Xhemalo, ottimi meterte, ti sto tre trasso deu, forza manere. Čupure Xhemalo, ottimi meterte, ti sto tre trasso deu, forza manere. Ti sto tre trasso deu, forza manere. Do priton famiglia, por vite merado, te pragu i portos, lo ti pataro. Do priton famiglia, por vite merado, te pragu i portos, lo ti pataro. Te pragu i portos, lo ti pataro. Kapetan Xhemali, Çupore o trimo, do gjëmonte fjala pushkave të timo. Kapetan Xhemali, Çupore o trimo, do gjëmonte fjala pushkave të timo. Do gjëmonte fjala pushkave të timo. Në epokën e mesjetos, gjaku ti thi i rivatani, me fjallën e së vërtetos, fletë baba Ahmed Turani. Në epokën e mesjetos, gjaku ti thi i rivatani, me fjallën e së vërtetos, fletë baba Ahmed Turani. Ja osina ani me qika, thisi me burata bani, unis që nga Amerika, erdhje të thiri vatani. Ja osina ani me qika, thisi me burata bani, unis që nga Amerika, erdhje të thiri vatani. Revoltën ba
Ariam Kamberi, Udhocino, Japokiko, Bitoko, Arter di Vero, Enga Dictatu, Rau Filico. Ariam Kamberi, Udhocino, Japokiko, Gjemal Brahimi me hale, me te I pri, I vili gjuar, në ndërgjegje, ndërkombëtare, figure pa në nështruar. Gjemal Brahimi me hale, me te I pri, vili gjuar, në ndërgjegje, Një cate, dje në kora, ate molla, po liri poro, pesë dhe fe, kishe trimin Mustafa.